știți, din Arzul cetătar, profesorii pe disată mea, pe scandale de dolura năbrașchii de pe mega vieve și n-am două năbrașchii de Ramos. Dumne un struar, da, ofițer de polițis a tiei cetătare, o medita e vendai de putere, dhe konkretisht si që shikoni, një ndërta jam mund që duke shkelur totalisht ligjin, kushtetutin, policët kanë erdhur gaz ndaj qytetarëve dhe ndaj deputetëve, ndaj të ndihesh në këtë moment është paradoks i madh, të ndihesh në këtë moment edhe të dënosh deputet se protestojnë në mënyrë paqësore brenda parlamentit, ndërkohë që ky shtet përdor gaz dhunë ndaj qytetarëve dhe ndaj deputetëve, besoj që nuk kam edhe ndaj mund të gjykoj që ju duhet ta ndërprisni këtu të ndërmjet, dhe do të ishte në nderin tuaj dhe gjithë deputetëve që të Partisë Socialiste që të duhet patjetër të dini të dënonin këtë akt publikisht dhe të distancoheshin nga kjo dhunë që ushtron policia e shtetit, sigurisht që kjo polici nuk vepron kokë vetë, është dëshira dhe vullneti padishallë që ndodhë kjo gjë, se nuk është e para, është e përsëritur në pafundësisht të punë, por gjykoj që në këtë moment, së faku ju, që jeni pjesë e Komisionit Ligjeve dhe pjesë e Sekretariati, do duhet në nderin tuaj të ndërprisni urgjentisht të seancë dhe të distancohen dhe të gjykojnë të dënoni atë që ka ndodhur. Faleminderit. Zonja Albati, më ndjen keq për kolege. E drejta e protestës është një drejtë legjitime në demokraci, çdo kush ka drejtë ta kryejë atë. Edhe forcat e rëndë gjithashtu kanë drejtë në vetë të mbrojnë rendin nga veprimet kur protestat bëhen dushme, nëse ju gjykoni që masat janë jo proporcionale dhe kjo është jashtë deklaratës së etikës, mund të ushtroni gjithë drejtat tuaja për t'i kundërshtuar ato. Sa i takon sekretariatit etikës, ne jemi duke bërë punën tonë, ne dini shumë mirë kur vjen një protestë dhe duhet të shqyrtohet. Zonja Boshti, ju nuk ka bënë injerimin, por jeni në shkelë rregullore. Vetë sekretariati ka mundësi. Cilën rregullore? Rregulloria? Cilën rregullore? Keni asnjë në shkelë. Ne kemi një gjë të shkelë. Pikërisht pra, duhet bëheshin të hapura edhe këto, vetëm kur të vendosen. Që ky është rregulli. Tani. Keni rregullorin e keni bërë. Keni shumë mirë. Sa herë na vjen një protestë, jemi detyruar të mbjellim ta shpërndajmë atë. Kështu që si rregull tani zoti Noka dhe zoti Banqi që janë prezente e emëruar kanë drejtë në kryet fjallës bile me kërkesën e paraqitur nga 7 kolegë Partisë Socialiste për veprimet e tyre në seancën 6/6/2024 për cilat kërkohet marrja e masës disiplinore nga ky sekretariat. Zoti Noka do merrni fjalën e parë? Zoti, unë nuk kuptoj ku doni të vini në këtë mënyrë sjellje ndaj opozitës. Sot, njerëzit që duhet ishin, individet që duhet ishin propozoheshin për të ndëshkuar për thyrje të rregullore së kësë kuvëndit, të ligjeve të vëndit, janë ata që drejtojnë kuvëndit, është kryetarja e kuvëndit zonja Lindina Nikola. Zonja Linda e parlamentit në kundërshtim me çdo nen të rregullores së këtij kuvendi dhe në kundërshtim edhe me ligjet në fuqi, jep atribut vetes për të marrë vendime politike në emër të Partisë Demokratike. Kush është linda e parlamentit që pas ka atribut të caktojë se kush do të jetë deputeti i Partisë Demokratike dhe kush jo? Kur në bazë të kushtetutës deputetët të një force politike janë ata që dalin nga zgjedhjet parlamentare në listën e asaj force politike dhe që deputetët në bazë të rregullores të së kuvendit përkatësin partijake e bëjnë me vetë deklarim pas përfundimit të zgjedhjeve. Kush është kjo zonjë që pas ka tagër dhe kompetencë mbi kushtetutën dhe mbi ligjet dhe mbi rregullorin e kuvendit dhe po ata tregova ne që Sali Berisha nuk mund të jetë deputeti i Partisë Demokratike pavarësisht se Sali Berisha është kryetari i saj force politike, pavarësisht se Sali Berisha ka dalë si deputet i Partisë Demokratike në zgjedhjet e 25 prillit 2021 dhe pavarësisht se Sali Berisha me datën 10 shtator
ka dorëzuar formularin e vetë deklarimit, i cili është i protokolluar në Kuvendin e Republikës së Shqipërisë, si deputet i Partisë Demokratike. Kush është në zonë që na cakton kush duhet të jetë, kush duhet të jetë, ndërkohë që na tregon me vendime partie që nuk ka asnjë vendim. Partia ka vetëm vendime grupi, që i është pjesëbën në dispozicion zonjës, vendimi grupi për listën e gjithë deputetëve të Partisë Demokratike. Dhe kjo nuk pyet as për ligj, as për kushtetut, as për rregullore. Nuk pyet fare dhe merr për sigur të flas një emër tuaj, se në emër tuaj si partia Karabizit dhe lidhja e krimit dhe e korrupsionit mund t'ja ketë dhënë drejtën Pashaj Sultanit Sulejmanit. Por të flas në emër të opozitës, të flas në emër të Partisë Demokratike dhe të merr ka dhe vendime në emër të Partisë Demokratike, kjo nuk ndodh në një demokraci normale, kjo ndodh vetëm një narko regjim, në një narko shtet si ky që kemi krijuar ju sot. E gjithë kjo masë që parash që ju po lexoni dhe që kërkohet nga deputetët e lindës së parlamentit dhe të sultanit të Surrenit, po po, dhe të sultanit të Surrenit, ka vetëm një arsye, ka dhe një motiv. Ka dhe një motiv, motivi është ky. Urrejtje ndaj çdo kujt që flet të vërtetën. Urrejtje ndaj çdo kujt që refuzon të bëhet kavje e regjimit. Ka në bazë mollëh ndaj çdo kujt që ka mendim ndryshe dhe që bën opozitë dhe nuk është plake i regjimit tuaj. Ju siguroj që deputetët e opozitës, asë opozita, nuk ka asë një shqecim, asë një propozim për masë, sepse ju me këto e sjellje, linda e parlamentit dhe sultani Sulejmanit nuk të rëgjën asë gjithjetër, vetëm armiqësi, ndaj, jo tjeshtë ndaj partijës demokratike dhe opozitës, po armiqësi ndaj demokracisë, sepse doni apo s'doni ju, ne jemi deputetët e opozitës, ne jemi përfaqësuesit e popullit opozitar në parlament dhe populli opozitar na ka çuar në atë vend, në atë sallë që çojmë zërin e tij kundër regjimit, kundër narkoregjimit dhe e parlamentit. As sultani Sulejmani, as kush në këtë tokë nuk na vë frenë ne. As kush në këtë tokë nuk ndalon dot zërin e opozitës. Në Europë po frynë era të lartë. Ju siguroj që shumë shpejt këtij popull që e keni vjedhur dhe keni të përkëmbur dhe që flisni në emër tij dhe vjedhni gjithë ditën e gjithë natën në emër tij do t'ju kërkoj. Prandaj harrojeni ju që keni shansin më të flisni në emër tij kur jeni vetë parishmëria. Harrojeni që keni mundësi të flisni në emër kushtetutës kur jeni vetë antikushtetutshmëria. Jeni natës, asgjë tjetër. Dhe e vërteta i vjen në vend. Kështu që merrni masa, por ne do ta çojmë në para drejtësisë, lindën e parlamentit për dhunim të rregullores dhe për dhunim të kushtetutës. Të disa herë. Faleminderit. Mirë, zonja Lindida Nikola, në fakt pavarësisht se ju keni qëndrimet tuaja, zbatoj ajo detyrë, nëse nuk jeni dakord, se dhe unë ju propoj që këtu të flasim etik është sekretariat etike, në këtu do bëjmë punën tonë. Nëse jeni dakord me vendimet e kujdo organit të dhunit, mund të kundërshtoni, keni drejtin tuaj, kudo që është më të rëndësishme. Por etiketime për kolegët, se si jemi gjithë kolegë, nuk të sekretarit e etikës duhet kemi fitës. Zoti Baqë... Jo, i edhe i se më kjo, më zoni, zoni. Nuk ka punë kjo në breda, jo, qak, qak, qak. Sepse kjo është regullit. Zoni, do të kemi gjë. Nuk ja vlerë të bëjmë një debat, sepse... Dhe nuk do bëjmë debat... Pa kësës kemi dhe formë, nuk do të që dojë... Jo, jo, nuk po bëjmë debat, po do të kemi një gjë. A mundet... A mundet... A mundet... A mundet nga të regoni... Qële kompetencë ka kjo njënda për të ndërhyrë në punët e mbrëshme dhe në vendimarën e partijës dhe mbrëshme? Po, ma të regoni... Ma të regoni... Zonja Lindida Nikola, kryetare... Ajo ka një takë, pa, ka vetë një takë. Të lexoj dhe të bëjë në fundëllet, të lexoj çdo vendim që shkon nga grupe parlamentare. Grupe parlamentare marrin vendim të tyre. Dhe e para kjo, dhe e dyta, nëse keni ndonjë ankesë, mund të çoni në organet e kuvendit që të shfrytëzohen nga ato si kërkesa që keni sot. Por organet e vendit janë në kuvend. Okej, zoti Nogar, gjithse kushi e ka të vetën mënyrën se si shpreh. Po patjetër. Unë në këtë sekretariat kërkoj ta ruaj në faktin e tij. Zoti Baçi ka Po, faleminderit
Zonja Duška, një kolegë sekretariatit të etikës. Në fakt nuk është njëra e parë që vinë në të sekretariat të etikës, u në gjojë pa etik fare. Kemi atë shpesh herë dhe vendimari të uja ka qenë të pa drejta. Si gjerisht do doja të dija mënyrën se si procedohet, se në kryet herës, kur mirit masa përjashtu se kanë qenë propozimet e Ljubita Nikolës, kryetarës të vëndit. Pastaj e ndryshua taktikën tuaj duke propozuar 6-7 deputet të Partisë Socialiste që kanë qenë të shqetësuar, në analizuar dhe emrat. Dhe fakt ata kolegëve të ishin këtu që kanë propozuar përjashtimin e kolegëve të opozitës dhe të na spjegonin ku janë shqetësuar ta zotërinë dhe çfarë i ka shqetësuar. Dhe duke marrë shkas nga seanca e fundit, më duhet marrë të masë, ose këtë propozuar masë për përjashtim, apo këtë nëse qëfarë masa do të shpikni, duhet mirë një masë për gjithë grupi parlamentar për Partisë Demokratike, për arsye se këtë qenë gjithë gjithë bashkë, atë si grupë parlamentar për Partisë Demokratike, dhe mirë një masë përjashtuse, arrestuse, mund në arrestoni gjithë gjithë dhe si grupë parlamentar, dhe pa tutin arrest shpjesë, shkini futur kryetarje Partisë Demokratike, profesor doktor Sali Berishën, dhe ta mbani parlamentin të vetëm për arsye se ju vetëm ashtu mund të gjeni qetësi. Ju nuk doni që askush të ngrëjë zërin për një të drejtë, ju nuk doni që askush të kundërshtojë aty ku shkelet rregullore, ju nuk doni që askush të flasë jashtë asaj që ju keni dëshirë, të jepni sa herë doni fjalën dhe kujt ja doni. Në këtë mënyrë ne e dije që mos jemi aty fare, ne do të detyrojmë opozitës. Jemi votuar për deputet opozitar, përfaqësues popullit opozitar dhe ne nuk kemi deputet të majorancës që të çdo veprim ta bëjmë që t'u pëlqejë majorancës dhe propozimet që merrni ju i kaloni në sekretariat që jeni përsëri majorancë dhe merrni çdo lloj vendimi që të doni. Sinqerisht e thash deri këtu edhe herës kur ju thatë që mos keni merak se nuk do përjashtoheni, nuk e di që keni para marr masën, si duket, edhe kjo nuk më duket normale, gjithsesi nuk kemi merak fare se i mësuar me këto masa tuaja përjashtuese, madje personalisht ndihemi vlerësuar kur mirni masa ju përjashtuese, për arsye se asnjëherë s'kam gjerë veten të përjashtuar nga deputetët e opozitës. Gjithsesi duhet shikoni shkakun nga se vjen kjo. Ne kemi dalë aty se ju keni marrë masa përjashtuese, keni marrë vendime të padrejta ndaj opozitës gjatë gjithë kohës. Por në seancën e kaluar ne kemi dalë aty dhe kemi kërkuar me drejtën tonë pse kryetari i Partisë Demokratike, profesor doktor Sali Berisha, nuk është pjesë e grupit parlamentar. Nuk jemi ju ata që e përcaktoni qëllësinë e grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Dhe qëndrimi me dy standarde, i kryetarës kuvendit, duke marrë parasysh masat përjashtuese të marra nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike, nga ish kryetari i Partisë Demokratike dhe të zbatuar nga ju në mënyrë të padrejtë, me një kërkesë të grupit parlamentar u bën pranime e gjithë deputetëve të përjashtuar dhe nuk u pranua vetëm Sali Berisha duke nxjerr artifica ligjore nga më të ndryshmet për mos ta pranuar atë. Ripërsëritën kërkesën si grup parlamentar dhe unë do të doja, madje do të drejtohem edhe kryetarës kuvendit në seancën e parë që do të jetë, nëse do të jemi aty brenda, që ajo të na bëjë në dispozicion me shkrim pse, arsyen pse nuk e pranon kryetarja e Partisë Demokratike në grupin parlamentar. Dhe duhet mbaj, do të mbaj përgjegjësi ligjore pastaj kur në bazë të shkresës dhe përgjigjes që do të na japi se pse. Për arsye se informacioni është shumë i mangët, është një terr informativ. I kemi dorëzuar në grupi parlamentar, i ka dorëzuar kërkesën, i ka dorëzuar të gjitha vetë deklarimet e deputetëve të Partisë Demokratike, i ka dorëzuar edhe listën e deputetëve të dalë nga zgjedhjet e 25 prillit 2021 nga HQZ-ja. Dhe në këtë formë duhet me patjetër të bënte njoftimin e Sali Berishës antar i grupit parlamentar. Në pak në të këtë vështrim, mos prisni që çdo seancë tjetër e radhës, të paktën unë personalisht nuk flas për dot për të tjerët, por personalisht do ta kundërshtoj një masë të tillë dhe do të mundohemi që mos lejojmë absolutisht seancë normale derisa ta kthejmë normalitet atë parlament dhe kryetari i Partisë Demokratike, përveç se duhet të jetë parlament, duhet të jetë i lirë nga arresti shtëpiak. Ose e thash për këtë herës, në arrestoni të gjithëve, në futin bërma në shpi dhe vazhdoni të qeverisni dhe të dirni, saktoni opozitën vetë se e kini saktuar, kini nja 2-3 deputet atje që tani nuk vinë më aty në parlament, se nuk e di për arsujen se nuk vinë, dhe ju ata doni, e di, por në fakt, po të shikoni tashmë, aktualiteti
ka ndryshuar, realiteti politik është keq i ndryshëm, ju jeni poshtë për këtë gjë, kështu që mendoj që duhet uleni me këmbë në tokë, transmetojeni këtë kryeministrit tuaj, kryetarit partisë tuaj, që nuk do ta ketë më shesh me lule siç e ka patur gjatë 8 viteve me një kryetar opozite të emëruar, por ka një kryetar opozite që dhe aty la tek banesa e vet ku e keni izoluar, po ju atërbon të vërtet atje për një në çdo mbrëmje, duke denoncuar aferat korruptive të qeverisë tuaj, të bashkive tuaj, të pushtetit lokal, të pushtetit të tërën dhe gjithande. Nuk kam çfarë them tjetër, çdo vendimare juaj për mua nuk ka fare vlerë dhe rëndësi, dhe si sekretariat etike, sinqerisht më vjen keq, por nuk zoj respekt për arsye se vendimarët tuaja kanë qenë shpesh herë të gjitha herë të padrejta dhe ju mblidheni thjesht në urdhër. Po shtoj edhe një diçka tjetër, për herë të parë keni bërë një njoftim thjesht 3 orë para për mbledhjen e sekretariatit, se në çdo mbledhje tjetër kur na përjashtonit, nuk na bënit asnjë njoftim fare, por mblidheshit dhe me naivitet të sot, kundërshtoni zonjën Vokshi, duke i thënë që pse juve bëni një filmim të mbledhjes, po pse duhet fshihemi zonja Bush, pa sinqerisht, pse duhet fshihemi në mbledhje që ne bëjmë? Përse mos jetë media këtu e të themi në sytë media? Kemi problem, po, thjesht janë të mbyllur apo të zgjuar dhe në faqet internetit janë të dëgjuar. Qytetarët duhet të gjykojnë vetë dhe duhet të shikojnë vetë si zhvillohet mbledhja sekretariat. Çfarë prova me fakte? Çfarë prova me fakte si mund ju këtu për përjashtuar deputetë të opozitës, një herë 5, një herë 10, një herë 15, dhe çfarë argumentash kemi ne si opozitë të gjykojnë edhe socialistët tuaj të ndershëm për veprimet tuaja që kërkoni të uzurponi të gjitha pushtetet, bëni presion dhe shantazh ndaj deputetëve që ne të ndalojmë të heshtin. Nuk do të ndalojmë, nuk do të heshtin. Në çdo senat do të kërkojmë të drejtat tona, pa shpelu pushtetin, pa shpelu ligjet, se ju i shpelni ato. Do të jemi edhe me protestuesit para bashkisë, edhe para kryeministrisë dhe gjithandej derisa të largohen drejtë e këndi juaj, si jeni me majorancë, si jeni minorancë tashmë. Faleminderit.